Sa i takon procesit të konsultimit, ky dokument është konsultuar dhe janë marrë mendime nga Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme, Ministria e Financës dhe Ekonomisë, Ministria e Drejtësisë, Prokurisë së Përgjithshme, Komisionerit për Mbrojtjen e të Dhënave Personale dhe DSIK. Të gjitha institucionet janë shprehur dakord. Ministria e Jashtme ka pasur një koment i cili është marrë parasysh dhe reflektuar në tekst. DSIK-ja është shprehur parimisht dakord me një koment në lidhje me shkëmbimin e informacionit të klasifikuar. Theksojmë se ky memorandum synon shkëmbimin e informacionit të zakonshëm, duke përfshirë të dhëna personale për çështjet që lidhen me migracionin ku subjekti të dhënave është çdo person fizik. Në rast nevoje për shkëmbimin të një informacioni të klasifikuar, do të veprohet në bazë të ligjit 8457-1999 për informacionin e klasifikuar sekret shtetëror, ndryshuar me vendimin 377-2001 të Këshillit të Ministrave për sigurimin e informacionit të klasifikuar sekret shtetëror në marrëdhënie ndërkombëtare ndryshuar. Sa i takon çështjeve financiare, pjesëmarrësit palët në këtë memorandum do të mbulojnë kostot e tyre dhe do të përdorin pajisjet dhe burimet e tyre njerëzore për kryerjen e veprimeve të cilat përcaktohen në këtë memorandum. Ky memorandum nuk parashikon kosto shtesë në buxhetin e Ministrisë Brendshme në programin Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Maila për relatimin. Në më mirë të përmbledhë Konsilit, po shumë të sakt, unë do doja që edhe relatore zonja Dhima në bëjë një përmbledhje si relatore. Si relatore, do t'i vëndini kolegve që marveshët tonë me Britaninë e Madhe datojnë nga viti i largë 1927, është marveshë e pare ekstradimit, mi afton të shikosh të marveshët të regon qartë që për punën dhe bashkëpunimin mis disë këtyre institucioneve. Zonja Dhima, fjala për ju. Faleminderit zoti kryetar, falenderoj zëvendësi ministrin Maila për prezantimin e këtij projekt ligji. Në fakt ky projekt ligj vjen në zbatim të kushtetutës, në zbatim të vendimeve të Këshillit të Ministrave dhe njëkohësisht të rregullores së kuvendit. Dhe qëllimi i këtij projekt ligji është për shkëmbimin e informacionit për qëllime të lidhura me migracionin, ratifikimin e memorandumit të mirëkuptimit nëpërmjet Këshillit të Ministrave të Republikës së Kipriut përfaqësuar nga Ministria e Brendshme e Republikës së Kipriut, si edhe qeverisë Mbretërisë së Bashkuar të Britanisë së Madhe dhe Irlandës së Veriut të përfaqësuar kjo nga Ministria e Punëve të Brendshme. Shkëmbimin e informacionit për të dhënat personale nëpërmjet pjesëmarrësve për çështje lidhur me migracionin e paligjshëm për të ndihmuar pjesëmarrësit në ruajtjen e kontrolleve efikase për migracionin, në ruajtjen e kufive përkatës, si dhe për të reduktuar krimet e tjera ndërkufitare, si dhe forcimin e administratës civile që është përgjegjëse për kontrollin e migracionit dhe shkëmbimin e informacionit lidhur me kriminalitetin i cili përbën interes publik për të dyja të cilat janë pjesë në shkrimit të kësaj marveshje. Çfarë parashikon ky projekt ligj? Palët në nënshkruese të marveshjes synojnë të forcojnë bashkëpunimin e tyre duke shkëmbyer informacionin për çështje lidhur me migracionin, përfshir edhe të dhënat personale. Memorandumi i mirëkuptimit ka për qëllim të përcaktojë raste mbi të cilat bazë një person mund të udhtojë, mund të hyjë apo të qëndrojë në vende pjesëmarrëse. Nëpërmjet memorandumit janë parashikuar procedura për shkëmbimin e informacionit, llojet e informacionit që mund të shpërndahen, mënyrën se si mund të jetë me shkrim apo në mënyrë elektronike.